Nuk di me diskutu. Jo, fistonin veshët ti. Jo, unë e kishë si adeshi fistonin. Ti ka për veshë. Qen ka pije kur shega, o nëj vojtë leshjare, një paketa u le tege, se dy shek mu bane. Ule kute mori shegele. Sa në qërë mu, janë të glu për ty, jo për mu. Si gjaku, duar trokit. Duar trokit, me të shtine nuk banë, o vlo. Duar trokit, që të shtime zërë, duar trokit, që të rëtë. Moj, vajs në gjionë, moj, sirene e detit, kur zbet nga kalaja te gurat e begut, herë si valet rinit, Vase janë njës me kaj, shtash. O, moj, shkës në shionë, me mu gjete më shtuja. Me mu gjete më shtuja. Me të vëzë dansë pak, vazë, shtinën dytën. Shtinën dytën, shtinën dytën e trajten. Shumë shvej. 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 Ani mirë, e ndje mirë, e ndje mirë. A për mantë mirë, ati së në mojë. Sko kompjuter, shë mojë taj kjumë tëve. Sko kompjuter, me ignorancë. Veç lëzionja ime, si kroj nërsher, si uj nërburime, ma jep një pik uj me dorën tane të vogën. O, moj, veç lëzionja, se si shega ime, s'ka u leqina shkoder. O, moj, veç lëzionja, moj, siren e detit. Ma i këzoni, më vloka, kajtë beto. O, atë ata bëjmë i bonë, ta bëjmë i ditë, ta shkrujmë i kongë që të për shtetë për qefit. E bëjmë sak pa do, dhe zëta. Ka bonë, më për ditë ka bonë. Orë me bonë vetë që shtë me shkrujmë e recitu vetë. Ka bonë pa fonë, më bonë. Ka bonë pa fonë, pa fonë, pa fonë. Lora, ke i fiston? Do t'a vesh i e pi fustan qatë. Jo, bre, jo. Jo, bre, pse për ndërhyn ti, vlo. Pse për ndërhyn ti. Oke, ajde kapu për mu. Kapu për mu, se ndryshe nuk delen prajnë. E kanë kuptu tonë që po së kapu për mu së delen prajnë. Këta u ka Fatmiri njerë? Këta u ka Fatmiri njerë? O, zotë, tu ka buki Fatmiri. Fatmiri, të shërë. U duhet e di unë zë dalë në prajnë. Vish fustan të dalë në prajnë. Vish fustan të dalë në prajnë. Unë jam burë. Vish fustan të dalë në parruke, ose po të preva flokët e të në gjithë. Ku shaboni? Shaboni se më thasë më tema. Shaboni se më thasë më tema. Zdi, për gjithë shka u ka të këshurë. A, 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 për gjithë shka u ka të këshurë. Sa i nga ka? Së më nga të më... O, pipi, polo! Më shë prapa që më shë. O, të më përshpërit në vesh, nuk lejohet! Depresioni! Depresioni! Nuk lejohet përshpëritja. O, lë qëtë! A, dhunë, dhunë, dhunë! Allah, që u ka mikrofonin, sa së më ti thonë? Më sotëm, sotëm. Më s'moj nërmazë, dhe ju. Re, se të qajmë në.